gabimet që shkatërojnë lyerjen e flokëve brenda javës. Ndryshimet gjithmonë na bëjnë mirë dhe më të lehtat padyshim janë ato të pamjes së jashtme. Edhe një lyerje floku, një prerje, një ndryshim outfit do të rifreskonte pamjen tonë. Ditëve të verës po i vjen fundi, ndaj gjëja e parë që duhet të bëni pas plazhit është një prehje dhe trajtim floku që do t'ju rikthej shkëlqimin dhe butësinë. Ekspozimi për një kohë të gjatë në diell, temperaturat e larta, kripa e detit, kanë dëmtuar jo pak flokët tuaj ndaj një lyerje e prerje në fillim të vjeshtës, është gjithmonë një mas në rutinën tuaj, por sigurohuni të mos bëni gabime. Mos i lani flokët me njëherë ditën që keni lyer flokët. Prisni të paktën deri në 72 orë. Prisni deri në 3 ditë, shtresa e kutikulave të mbyllet plotësisht dhe të përthith molekulat e bojës. Mos i lani flokët më shpesh se 2 herë në javë. Armiku më i keq kundër bojës së flokëve është uji. Pasi t'i keni larë me shampo flokët, lërini që uji të rjedhë vetëm për disa minuta në flokë, por jo më shumë. Uji nxehtë dëmton shtresën e jashtme të kutikulës dhe kjo është një nga arsyet më të zakonshme që lidhet me zbehjen e ngjyrës. Sa më i nxehtë jetë uji që është plani flokët, aq më shpejt do të zbehet ngjyra. Përdorni gjithmonë një balsam pasi flokët e lyer me shumë gjasa janë më të brisht dhe më të thatë. Balsami ndihmon në krijimin e një pengese mbrojtëse e cila mund të pengojë ngjyrën tuaj të shplahet shpejt. Thajni mirë me peshqir për para se të përdorni tharsen e flokve. Aplikoni gjithmonë një sprajt kundër nxehtësis për para se të përdorni mjetet të nxehta si pjastra dhe masha për të stiluar flokët tuaj. E fundit, por jo më pak e rëndësishmja për shëndetin e flokve tuaj, sigurohuni që të kalojnë 6 javë nga lyerja për para se të lini një takim tjetër në salonin e bukurisë.